Nuk e di çka bëjnë këta tash motra, i ka largu Kushtrimi. Tash nuk e di çka bëjnë këta pa Kushtrimin se. Nuk e di çfarë romancë tash kanë me gjet ta. Që merresh ti me neve, na s'kena nevojë mu marrë. Bye bye Kushtrimi. No, Aruba, no, Aruba është Lëndrimi. Që këtë prajma ke dalë për djeme. Suarita Summer, unë jam gajtë për femën që jam, guximtare, nuk ma nin e bëj lojën tem, jam Big Brother. Po të sigurim të në lojën ti e kun sigurim, të herë jo albes herë i kësajna. Ma si vetë se po ma akuzoni lojën, Suanit, ajo vetë se të e bua lojën e Benitës. Ti menon që pika ma e fortë është më pëlqy djemve. Ti qash ki kapacitet oj Benita Zena. A çmimi nuk më vynë si kur ty, për ndryshe nesër dal në fytyrë barë që çdo laj. Unë ne, prej nesër s'ku me të lërë rahat sociale. Okej. 6 orë, 7 orë. Se kam problem. Bre, ki me pa. Ki me pa nesër, 7 orë. Hajde, shaj serbisht, se doshta, nuk e di ki shoqe shumë serbe këtu, Kosovë. E ashtu se atu nuk shajmë ne serbisht. Veç fëmi në Serbi nuk kam. Me t'u ka shpia edhe me shajta pes, serbisht është turpi më i madh që ka ekzistu në këtë tokë. E marri përgjegjësi emri jem dhe familjes teme. Ty të kam met me fol. A kupton? Ti e din kush? A pinje tash ti familjen teme? Unë s'du me lut me familjen të, po të do të kome ta dëshmu jashtë. Tu merr me ata ti, me ata tut, sa ata janë tut. Gjykatësi ti e din kush ka qenë, e kone ka mbrojt serb. Po sa pas luajnë me familjarët e saj. Po unë s'foli sa di për këta. Gjykatësi Vesel Rusën, çka përmend edhe Serbin, A e përmenda unë emrin? Po, A e përmenda emrin? Për babin teme, A e përmenda emrin? E po të fjalën për babin tem. Bye bye, bye bye, bye bye. Po të fjalën, oj Bye bye bye. Ti je paftyr, ti je rrence, ti je mashtruese, ti je mashtruese, ti je rrence, ti je rrence, ti je rrence, ti je rrence. E ka biguno me stil, me Benitën në kry të vendit. Edhe sa paret kanë me jashtë? Kur? Për vota. A, qyre tash, po më akuzon. Edhe do më thënë unë e për blej vota. Bërlogin të me. Bërlogin, qo, pastro, se si e pastru ala, qo. Po vjen era, nuk është marre me tënë. O, more i ulët, more i ulët. O, more lojtari dëpt, more lojtari pa pik ftyre. Ky teksti neve na bën gatin kur të kallëzon qysh e akuzoj babën tem që ka punu në gjykat 40 vjetë dhe tha ka pos bashkëpunim me Serb. E qaj babi jem me qatë rrugë, na ka ushqy 7 fmi, e ty marret kovë. A ka punu në gjykat, baba jot, apo? Baba jem 40 vjetë ka punu në gjykatë në kundërvajtje në Drenas. Atë që te e qujte bashkëpunim me serbët. O, çfarë? Të ofendojnë edhe akuzojnë. Para akuze ka buaj sot. Nuk e di do me thonë. E pse do është me kajt për fjallet labit? A të bëni labit me kajta? Auror më ma përmen babin nuk du kërkur, se s'ja kum përmen kërkujna. E Nita, nisa në unë edhe te e dina shumë mirë. Mu pe që marrë sot dhe qka s'm ka thonë kur lëtë kërkur s'mi nga po, ama për babin tem jo. Unë veç po më dhem fakti që kum hin loj me një njeri si kë edhe më ma përmen babin tem. Oj, motra, shijon edhe këtë javë, knaquni, kene me na këqyrë në përmes televizionit. Kam fjalë.